funksiononte. Ashtë. Nërsa saj përket Trumpit si president, shojmë, këthemi dhe njerë të diferenca e trajtimit, ose midis takimit të sotëm dhe dhe marrëdhënieve që ai ka me aleatët, ata që quhen aleatët tradicionale të Shteteve të Bashkuara. Po, sidomos përplasja e fundit me Trudon ishte. Po, nuk ka asgjë të shkruar, nuk ka asgjë të jashtëzakonshme nëse një president, nëse një udhëheqës vendos ta quajë një udhëheqës tjetër. Po, deklarimi ishte shumë jashtë mënyrës. Pra, të... pra po. nuk ka ndonjë gjë të keq ose nuk ka ndonjë gjë të ndaluar që presidenti i një shteti, siç është presidenti Trump, të thot për kryeministrin kanadez që është i dobët apo ajo që bëri ishte pabesi e tjera më radhë. Po çfarë ndodh? Blendi, shikoj çfarë ndodh me këtë lloj të qenit ndryshe të Trumpit. Pra këtë lloj të thyerjes së mënyrës tradicionale të bërë diplomaci. Mund të jetë shumë interesante. Lajmet mund të jenë shumë më të bukura për të lexuar, por të mos harojmë që në qoftë se në komunikim pa parashikueshmëria, pra surpriza, është një element që funksionon. Në ekonominë globale, sidomos, është një element që mund të dëmtoj. Zyraj, a mund të bëj dy pyetje? Në ekonominë globale, brenda logjikës së mbaroj, mbaroj, brenda logjikës së kësaj. Pra, mund të jetë gjë shumë e dëmshme, nëse ne i fillojmë, nëse ne luajmë me Trudon, dhe nuk kemi vetëm çështën e deklaratës, kemi edhe rritje të tarifave,